Kur i kthejmë në studio të nderuar të lëshikues, pas kësaj shkputje publicitare me të ftuarin tim sonte, doktor Isat Jakupi, drejtues ose lider i lëvizjes qendrore shqiptare për integrimin, një forcë politike e krijuar së fundmi në Ulqin, në skenën politike shqiptare. Tham që jeni forca e 7 politike në Maltezi. Thash edhe pak më parë që nga vitin 90 janë formuar ose komuna Ulqini si një nga komunat më të pasura në Maltezi është drejtuar nga parti politike shqiptare dhe nga kryetar komunash shqiptar. Pjesë të fajit në situatën ekonomike me cilën ndodhet Ulqini kanë edhe këta drejtuesi shqiptar. Janë bërë disa investime, por që ato investime nuk kanë mjaftuar që t'i mbajnë trit. Trit vazhdimisht po ikin, po largohen nga Ulqini. Si mund të ndalet kjo? Po, nëse them që vetëm në diku 3 muajt e fundit kanë janë larguar prej vetëm prej Ulqinit. Vetëm prej Ulqinit, mos flasim për Malsi, anë të malit e kraj, mos flasim, do të thotë që diku afër 317 340 vet të ri. Vërtet që me 90-ën njajtë largohen, po largohen atëherë kuptohet që ishte lufta në Jugoslavinë e atëshme, edhe mund dalë, sigurisht nëse ne këtë që ka pëndodhë, dhe ne nëse jemi të përpikt dhe balafaqohena me problemin, në nëse fillon të merremi me problemin, si duhet të merremi me problemin, në nëse punon me projekte, mendoj që ajrini mund dalet, por jo ti premtohet. Nëse thom që në falimentim kërpuarja shkoj fare, ku mbeti 15 milion katror, apo ku ta di. U ble për një sum të hollave, mos flasim, kurse sot është diku suma 200 sa milion euro. Mendoj që edhe për atë edhe u regullu, dhe thot njaj projekt i urës, atë kanë pas qëllimin të regulohen sigurisht banesat, shitje blerje. Në anë tjetër, Riviera Ulqinit, në falemendim, shkatrohen hotelet, dhe s'kemi hotele. Ne nuk kemi ku ta presim një lider. E në azeton në anë tjetër që leximin e fundit që i bajta, diku 250 milion euro, do të shti qeverisja Malit Zi jashtë Ulqinit. Ulqini figuron vetëm në hartë. Kur bahen propaganda dhe transmitimet, bahen Ulqinin e vujndetin dhe plazhen e Ulqinit, kurse nuk përmendet emni Ulqinit. Do të denë e kë existon fare. Trit e din këte, por i riu nuk di sa mund ndroj, nuk mund di sa mund ndryshoj. Me parti politike, mundet të ndryshojnë. Këta që ka ishën dhe rizat, dhe thot për 15 vite, ne nuk kemi fare nuk kemi vepra. Ne nuk kemi një argument, ne nuk dim që ati, ne kemi borë shumë ati popull, ne kemi borë shumë rinis tonë. Po, i reu duhet të jetoj, duhet të mbijetoj, duhet të regulloj familje nesër. Por si? Në qëfar mënyre? A i krynë shkollat, këdhehet, rrinë rrugve, kafaneve, edhe kuptohet që e ka plos një mërzi, edhe a i duhet dalë. Sa kena tri apo familje që shkojnë gjatë dimrit, me ka 3-4 muaj, të imbulojnë hargjesa që i kanë familjare. Nëse thonë falimentimin e primorka që që kemë thanë atë në dërtimore, fare shkretin, falimentimin e agro Ulqini. Ulqini, falimentimin e Ultepit, të janë di shumë janë di, falimentimin e Rivjerës Ulqinit, unë e di sepse edhe bapam ka punu dikur, por ka punu drejt, ishte shefi hoteleve. Kam pas knajsi të shkojnë ato hotele. Nëse thomë që bëshem biset, për 4 vite ne i kemi hotelet e shqitura. Për 4 vite. Disë ke mujtë me vendos diken musafir, që ofshën ato edhe nga Kosova, nëse s'ke pas lidhje të forta. Pa ty ka pas terasa, me muzikë, aty ka pas një harmoni, ka qenë një jetë, po tash,
Vetëm shef Shketina, hoteli Lido rrafsh për tokë. Mos flasim sa rrezik është nesër, rrezik i farsmundjeve. Port Milena, banda Tendera, katastrofë. Atëse flasim për Rivjerën Urqinit, që thashe dhe ma për para, vetëm figuron në bordin, e Rivjerës Urqinit. Vetëm e kanë qëllimin të marrin atë rrogë, krejt në regull. Çka ndodhen tash një tjetër? Ato punëtori që kanë punu, qofshin në Kërpore, qofshin në Rivjerë Urqinit, ato janë të më shumë. Ato janë vetëm dalin, me fjalë tjera, mund them, sepse e tham prej shpirtit, nuk kishte e lehtë të punosh në një vend ku ju kontriboni, merreni, e kam fjalën për turizëm, dhe dalin dhe nuk kanë kur farfitime dhe janë jap gjykatave. Gjykatat kuptohet sepse nuk e marrin seriozisht, me fjalë tjera, dhe këto dita ditës vetëm rriti u shkri. Edhe ndoshta do të ndodhë diçka e re. Nëse thonë për Valdanosin, 18.000 ulej ato digjen. Ato janë djegora. Kanë dash mu ba, ku të di, në të kohë, u shtarak diçka. Ku do që ta preksh, qof të ulqinin, qof malsin, qof anën e malit, krajen, ta në antë, mund të me plët goj, e paralizume. Nuk ka jetë. Faji ishtë ioni. Faji ishtë ioni sepse ne i besume. I besume të reshmet. I besume të reshmet sepse ne premtun shumë. Kurse e fundi, zero. Hynë. Janë do grupe. Janë do grupacione. E di që i qësat janë edhe në pushtet. Besoni. Dërisa isha këshiltar. Tash mos tap emën. Funksioni lartë. Ama doktor, që ka të lipe të politika? Nuk kam hi për përfitime. Ju jeni për përfitime, vetë që po shifën përfitime të juaja. Cili da që ishtë tash këtë kovendin komunal? Që e fundit, e kishit një natë tu edhe në emision. Kam respekte se sa ishe edhe këshiltar, atja i umerte me atë në qizimin, aty kam një simpatin da i deloshit, por mendimi ti, shumë ma mirë do të kishit përfitu këtë populli shqiptar, si kurse kishte fliu anë shqiptare. Sepse më starom që ne imi 7 milion popull, kurse 200.000 janë malezes. Me raf problemin, mund është me raf vetëm me dvetin. Ai kurs të me rafër. Probleme kena shumë. Nuk dim këtë anisim. Thash, një muj jetohet për 11 muj. Vina qëllin apartamentet, marrën e të atëhulla largohen, para s'ka fare. Çdo familje ka studenta, çdo familje ka borxhe, kredita, ku ta di. Dhe të thotë që vdekje, bujësia nuk ekziston fare, blektoria s'ekziston fare, shkollimi mos flasim. Cilat janë ato themi kështu, atë lloj oferte që ju si forca e re politike i ofroni, atë lloj ndryshimi që afroni elektoratit në Ulqin? Po kështu, ma përpara bava edhe një thirrje. Se pa kuadro nuk mund të shtojë sësh para. Pa kuadro të kuptom. E shof që ishte ndodhë diçka e re. Edhe ato politicin që ne, si të mos këtë bujtën ton dhe këtë vijimin ton, që ne jemi të bakë këtë vizje, nuk e kajnë shumë lehtë kësa herë. Pse? Sepse ne nuk do të arrahim ma krahin. Vërtet që ne do të përkrahim vetëm idenë edhe veprën. Ase si vetëm mendimin bosh. Ase si nuk do të lejojmë nepotizmat që i bajnë ato. Ase si nuk do të lejojmë. Fundit është kjo që ka ndodhen me komunin e Ulqinit, punësimet se si bahen. Punësimet partjake. Një zyre i shef 50 vetë, apo ku ta di. Nëse thonë për atje punësimet ishte diku numri 50-60 vetë, kurse vjenë si forcë politike, në duket atë cili vizje, edhe i punësore në 50-60 vetë tjerë. Ama në qëfar mënyre ti mbajshë ato punëtori. Nëse ti taksa nuk e këti thithsh. Nëse ty qeveria ti thith krejt, do të thot krejt pasurin e Ulqinit, nuk shifet fare.
Do thot që rinia nuk ka rrug dalje. Vetëm thras rinin prej këti vend, edhe në Ulqin, ti bashkan gjitë të saj levize, sepse ne jemi treni fundit edhe jemi shpëtimi i Ulqinit edhe shpëtimi i rinis edhe shpëtimi i gjithneve. Por, ne nuk do të dalemi. I kam ba me dije, që ne nuk jemi, nuk dëshirom të jemi vetëm në letër. Dëshirom të jemi transparent, dëshirom që ne qeveria malit zi të marë si qytetar të rendit parë, asë si të rendit dytë, dëshirom të zhvillom dhe të jemi aja metropol që ishte e turizmit të Ulqini, dikur, kurse budva tivati, mos flasim Porto Montenegro dhe e ku ta di, dhe thot që me parat tona derdhen në vendet tjerë. Ato janë parat tona. Ne kërkom edhe decentralizimin. Ne kërkom decentralizimin. Ne kërkom projektet. Ne kërkom planet. Planet hapsinore që kemi fare. Goditen, regulohen, diku i prishet. Nuk kam ty në qef, mbetet objekti. Dhe thot që krejt punohet pa projekt. Krejt punohet pa vizion. Dhe thot që shumë jemi në një pozitë shumë të keqe. Por, do të tentom që fjale ishte shkjo e fundit, për shembull me sportin e Ulqinit rit nuk e kemi, për shembull në këtë panin e zi nuk e kemi një klub futbolit. Shkjim kati madh, tri ton i lam rrugve, i ram në për kafeni edhe në për to bastardet. Si kurse ne ta këshim bëjë një analizë, edhe une qka po mundohem këtë atë të të isëqeroj do gjendjen ton momentale, por kjo gjendje nuk është prej sot, por është e ka hershme, do të që 15 vjetë nuk shofi për kërfa ndërshimesh, ajo të në tonë e ndet vazhdoj, mendoj që me levizin ton do të përfitom krejt. A keni fillu shtrirjen e kryimin e strukturave dhe në Tuz, dhe në Plav, dhe në Kraj, në Anmoni? Po jemi në kontakte, jemi në kontakte, jemi me djelmoshe 3, kemi bak kontakte, ma mërë mene që edhe ato do të shofin këtu, të ne do të shofin në rrugdaljen e tyre, sepse mos flasim emigrimi i Macis po ndodhë për çdo ditë, po largon për çdo ditë. Si mund të ndalet? Ju thoni Riviera, ne i dim, Riviera Ulqinit është shkatruar, gjithë privatizimet janë gjithë të gabume privatizimet, nërkaq me gjitha këto që ju thoni, rinia, ku do të punësot, si do të punësot? Po me hapjen e hoteleve 3. Nëse ne në mbesin tarrunat, nuk në i marin inspekcionet e ndryshme që në vinë verës, dhe atë tarrunat që duhet të mbesin komunës dhe komunës. Inspektorët janë vinë me vujgjoba, zvinë me vjetë taksa. Po vinë për rezikun tonë. Edhe asë njani prej pushtetarve nuk ndihet fare. Ato e kajnë bugjetin që duhet të aplëcojnë bugjetin. Të aplëcojnë bugjetin e tyre. Dhe thot që ishë një plaçkike. Unë gjithë morën e kam qurë zanin. Edhe kam qenë transparent. Mu populli onë njofin shumë bukur. Nuk e jep pardon fare asë kujtë. Kur është pytje problemi? Kur është pytje padresia e qytetarve edhe popullit shqiptarë? Unë gjithë morën njofin shumë bukur edhe mendoj që do të rima sa i vi. Edhe me dojë që ne nuk do të kemi ndryshime, nuk kemi hi sigurisht me ba një, si me thamë, një pasuri, se dje që ne përmes politikës më rrinë ma shpejt dhe rritë e pasuria, unë sa i përket pasuri, që unë jam e di vetin stabil, i punë sumun, me i punë shumë mirë, familjen e kam, do të thotë, qëtë si jem bil 4 intelektual, do të thotë, mos flasim që vetë i kemi edhe prej gjyshave, që i kemi të rashiku, këshu që doktori si doktor mund të jetoj bukur, por doktori nuk e ka për vete, bashkë me partin e vetë, por e ka për qitetin e Ulqinit, e ka për një zhvillim, e ka për një ndryshim. Edhe qëka është tjetër? Mendoj që edhe qëka pres vetë, që kam dëshirë të ndi, si i transferdoj këto lideret ton, apo deputetet ton, në qëfare mënyre i në prezentoj neve problemin. A i shumë e rëndësi. Sepse ato edhe vetë, ka në bules,
Po ne nuk kemi fare në pushtet. Po ato e shofin, to janë qëllim dash. Të thotë janë qëllim dash. Qyse ty Riviera Ulqinit nuk funksionon fare. Edhe ne punsojnë na vinë kur ta di prej Vereut na vinë tena. Linia ku të punsohet? Por na se tentom. Dhe disi e shtim në zhvillim hapjen e hoteleve, rregullimin e hoteleve. Edhe ato që janë vetëm letërve dhe ato që Galebi ka mbet, që është një mkat i madh i gjithë neve. Kam kaluar rinin aty. Kalaja, mos flasim, objekte rrin, nuk di çka është ai objekt. A ka bërë një është një patologji e kalaja.